Apeli i posaçëm janë në fuqi masat e sigurisë ndaj 7 personave të cilët pohetojnë për dosjen sa SPAK, si dhe ndryshoi vendimin e gjykatës së posaçme për Marinela Jazoj. SPAK kërkoi masën arrest në shtëpi për Jazoj, drejtore ekzekutive e shoqatës FIA, por kërkesa e prokurores Elita Kaçkini nuk u pranua nga gjyqtarja, duke prirë vetëm 7 masa sigurie. Gjyqtarja Ngjert Pëllumbi caktoi ndaj Jazoj masën e sigurisë detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe urdhëroi që ajo të paraqitet para OPG-s pranë byros kombëtare të hetimit të hënën e parë dhe të tretë çdo muaj në orën 12. Ndonëse ish drejtorisa SPAK Ilir Beqa i apeloi masën e sigurisë me argumentin se nuk ekzistojnë kushte dhe kriteret ligjore për masë shtrënguese, po ashtu nuk ka rrezikë të largohet jashtë vendit apo të prish provat ekzistuese. Kjo nuk u mor fare parasysh nga apeli i posaçëm. Ilir Beqa vendos të pranë nga data 4 korrik të këtij viti së bashku me Ermal Kurtulajin e Alfred Nikollaj. Prokuroria e posaçme akuzon Beqajin se në kohën nga mbajtur posin drejtorit të Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës ka abuzuar me fondet e Bashkimit Evropian. Këtë posta i mbajti deri në muajin nëntor të vitit 2023 kur prokuroria e posaçme i komunikoi atij akuzën shpërdorim detyre për dosjen tjetër atë të sterilizimit. Sipas hetimeve Ilir Beqa dyshohet se bashkëpunoi me koordinatorin e projektit Ermal Kurtulaj për prokurimet fiktive dhe në kundërshtim me kontratat e ndihmës së Bashkimit Evropian. Ish drejtorisa SPAK dyshohet se ka investuar gati 21.411 euro dhe 4 milion lek përmes blerjes së aseteve dhe 34.783 euro i ka raportuar në formulën e shpenzimeve duke mos i deklaruar ato si huanda i shoqërisë.